Por edhe jemi të nderuar të mikpresim një udhëheqës të rezistencës, i cili në fakt e çka nuk ka vetëm të bëjë me qëndresën kundër një agresioni brutal kundër atdheut të vet, por qëndron në të njëjtën kohë për demokracinë kundër ëndrrës neoimperialiste që kërkojnë të ndërtojnë. Shkëlqesia juaj, zoti president, i nderuar mik, I am very satisfied that jam shumë i kënaqur që sot patëm mundësinë të theksojmë qëndrimin tonë, jo vetëm si një vend, si Shqipëria, por si një bashkësi vendesh e kombesh që ndajnë të njëjtin qëndrim në Europën juglindore, që qëndrojnë me Ukrainën, qëndrojnë krah së drejtës së saj për integritetin e vet territorial, për lirinë e vet të zgjedhjes, për demokracinë e saj. Sa i takon Shqipërisë, e kemi bërë shumë të qartë dhe jam mjaft krenar të them se nuk është vetëm qeveria, nuk është vetëm parlamenti, nuk janë vetëm institucionet, por para së gjithash është i gjithë kombi, i gjithë populli i vendit tonë që qëndron krah Ukrainës dhe e mbështet Ukrainën në mënyrë të palëkundur. Ne do të vazhdojmë të qëndrojmë krah Ukrainës e ta mbështesim atë për aq kohë sa kjo do të jetë e nevojshme e për aq kohë sa të ndodh një paqe që zgjat. Sigurisht, Shqipëria është një anëtare krenare, edhe pse e vogël, e NATO-s, dhe së bashku me të gjithë aleatët tanë të NATO-s, por po kështu së bashku me të gjithë partnerët tanë nga Washingtoni në Bruxelles, kemi dënuar agresionin and we have done dhe kemi bërë gjithçka kemi mundur dhe do të vazhdojmë të bëjmë gjithçka që mundemi për ta ndihmuar Ukrainën me të gjitha mjetet. Në të njëjtën kohë, sidoqoftë, jemi të vetëdijshëm për kapacitetet tona dhe jemi mjaft të ndërgjegjshëm që ajo për cilën ka nevojë Ukraina është sigurisht mbështetja e ndihma e të gjithëve, por para së gjithash ndihma dhe mbështetja e më të mëdhenjve e më të pasurve në bashkësinë tonë demokratike. E shohim me shqetësim që kjo mbështetje ndonjëherë because of Ukraine becoming an issue ngecet sepse Ukraina shndërrohet në një çështje të politikës brendshme të njërit vend a tjetrit, apo sepse ndodhin vonesa shumë të gjata burokratike. Por nëse demokracitë kanë procedurat e tyre, dhe demokracitë janë më të vështira e më komplekse për të punuar dhe për të sjell rezultate, nga ana tjetër kemi një agresor i cili nuk ndalet për as edhe një sekond së godituri. Në përpjekjen e vet për të aneksuar edhe më shumë territor, duke marrë në mënyrë të pamëshirshme jetët e të pafajshmëve e duke vazhduar të shkatërroj Ukrainën e ta bëj shumë të vështirë për familjet, për gratë, për fëmijët që të jetojnë një jetë normale. And of course we also hear Sigurisht dëgjojmë edhe an unsettling, I must say, më duhet të them me një ndjenjë fort të trazuar, shumë njerëz all over Europe në mbarë Europën that claim that që deklarojnë se të ndihmosh, të mbështesësh Ukrainën, të japësh Ukrainës mjetet për të mbrojtur, për të mbrojtur kombin e vendin e vet, është ajo çka po nxit vazhdimësinë e luftës. Ata pretendojnë se ndalja e dhënies armëve Ukrainës do të sjellë paqen. Kjo jo vetëm është cinike, por edhe absurde. Don't stop a fight Sepse by disarming the victim. Nuk e ndal luftën duke çarmatosur viktimën. By stopping the E perpetrator. ndal luftën duke ndalur agresorin. And that's why Ja pse I want to take this opportunity dua të përfitoj nga ky and to rast tell everyone that can listen që t'u them të gjithë atyre që duan të dëgjojnë Ukraine se Ukraina meriton be supported and të to be mbështetet e të ndihmohet me të gjitha mjetet e nevojshme për and to make sure t'i that every rezistuar e për t'u siguruar që will come çdo out of this paqe war që do të vijë pas kësaj lufte të jetë një paqe e drejtë. A just peace based Një paqe e drejtë first and që foremost the principles mbështetet of kryesisht President në parimet plan e planit 10 pikësh të that we president Zelenskit, support të cilin e and we want to mbështesim, see e discussed duam ta shohim të thoroughly, diskutohet seriously thellësisht në mënyrë serioze all the nga nations të gjitha community. Kombet e bashkësia e tyre. With this summit, I am satisfied that we have had the opportunity Në këtë samit jam i kënaqur që to make all patëm our points. Mundësi që të ngrëm të gjitha And argumentet tona. Also, I am Dhe very, po very kështu satisfied that we jam had the shumë, opportunity to shumë i have kënaqur që our patëm bilateral mundësi të meeting zhvillonim and to talk takimin about ton dy palësh e të Ukraine flisnim për Shqipërinë for e today and for Ukrainën tomorrow. Për të sotmen e për të nesërmen. And one of the things Një prej which is very important gjërave is like mjaft an outcome të rëndësishme nightmare is that që duhet our jetë friendship is being rezultat forged through fire që del nga ky makth është që miqësia jonë farkëtohet përmes zjarrit dhe për brezni të tëra. Ukrainasit dhe shqiptarët do të ndihen shumë më të afërt se sa ç'do të ndiheshin në rrethana normale. Dhe ka dhe diçka më tepër që na lidh tani më. Është një prej atyre gjërave që në sytë e mi dëshmon se sa shumë ka dështuar me planin e tij Vladimir Putini, sepse në vend që të merremi peng e të qeverise, në vend që të merret peng e të qeveriset nga renegat pas një pushtimi të shpejt, Ukraina po negocion me Bashkimin Evropian e është bërë pjesë e këtij grupi vendesh nga Ballkani Perëndimor deri në Moldavi e deri në Ukrainë, të cilat janë të gjitha së bashku në një rrugëtim për të antarësuar në Bashkimin Evropian. Edhe këtu kemi shumë më tepër të përbashkëta se që kishim përpara kësaj lufte, e në këtë po kështu kemi shumë për të shkëmbyer. Nuk kam përveç se admirim për presidentin Zelenski dhe për popullin e Ukrajinës, që në mënyrë shumë mbresëlënëse po i bëjnë këto të dyja gjërat bashkë. Nga njëra anë po luftojnë kundër një agresori të pamëshirshëm, e nga ana tjetër po punojnë që të reformohen, po punojnë që të ecin përpara në procesin e integrimit në Bashkimin Evropian. And just before we entered here, Vetëm pak përpara se të hynim këtu, mora një mesazh nga dikush që po punon me institucionet ukrainase për të ngritur një fond të teknologjisë së lartë. Ajo më shkroi: "Të lutem, thuaj presidentit se i gjithë ekipi ynë, që është ekip perëndimor, është absolutisht i mbresuar nga ukrajinasit me të cilët është takuar, nga aftësitë e tyre, nga vullneti i tyre dhe nga talenti i tyre i jashtëzakonshëm për të ndërtuar së bashku këtë fond të teknologjisë së lartë." Kështu, përtej rrënojave të raketave ruse, përtej plagëve të ushtarëve ukrainas, përtej vdekjes e shkatërrimit, është një vend që po mendon e po punon çdo ditë për të ardhmen. Kështu që nuk mund të jemi më të privilegjuar e krenar se kaq që të jemi miq me këtë komb e të ndihemi më pranë me këta njerëz dhe të përfytyrojmë të ardhmen tonë si një të ardhme ku jemi mes miq të vërtet, e sa më shumë të jetë e mundur me qira fjala, në cilën e kemi këtë miqësi me Ukrainën. Zoti President, unë e di që në të gjithë këtë periudhë kohe, mes shumë gjërave që duhet të bësh, të duhet të dëgjosh edhe shumë fjalime. Të është dashur të dëgjosh shumë fjalë të bukura. Por dua që të më besoni plotësisht se gjithçka keni dëgjuar nga unë e nga ne vjen nga zemra. Dhe ajo çfarë na bën ne edhe më të gatshëm t'i themi këto fjalë është se sa shumë populli shqiptar, qytetarët e zakonshëm të këtij vendi ju mbështesin, e sa shumë duan ata që Ukraina të mos e humbas këtë luftë, por të triumfoj. Jam i lumtur ndaj që ju mbajtët premtimin. Ishte një premtim që ma dhatë kur kishte paqe përpara luftës, që do të vinit në Shqipëri. Dua t'ju garantoj se tani e përherë Shqipëria është një prej shtëpive tuaja, është një prej vendeve ku çdo bashkëqytetari juaj mund të ndihet si në shtëpi. Ne presim me padurim, forcojmë bashkëpunimin tonë, presim me padurim të identifikojmë e të punojmë së bashku për mundësitë e bashkëpunimit. E presim me padurim që të kemi mundësi të jemi me ju e me popullin e Ukrajinës ditën kur falë gjithë këtyre përpjekjeve përbashkëta, por para se gjithash falë përpjekjes suaj, Ukrajina do të marrë frymë lirisht e do të shijoj paqen e pse jo të shijoj gjumin pa sirenat e alarmit që njoftojnë raketën tjetër që fluturon mbi kokat tuaja. Faleminderit shumë e fjala është për ju. Thank you so much. Faleminderit shumë. Thank you so much. Faleminderit shumë. Шановний, Esteemed шановний Mr. Të nderuar Prime I Minister, nderuar esteemed colleagues and zoti journalists, kryeministër, të nderuar koleg, gazetar, së pari e mbi të gjitha dëshiroj t'ju falenderoj Mr. juve, Prime Edi, Minister, I want to thank all kryeministrin your e Shqipërisë, popullin tuaj, to all Albania të for the gjithë sincere qytetarët and e Shqipërisë principled për support mbështetjen e of our state, sinqert e të plotë që ju na keni dhënë ne, sincere vendit support tonë, of Ukraine, Ukrainës, of our people and popullit overall tonë support of dhe justice in të Europe. Ukraine gjithë values mbështetjen që ju i jepni edhe drejtësisë në Europë. Në fakt, pra, mbështetjen të cilën ne e kemi marrë në këtë kohë kaq të trazuar me luftë të skajshme dhe ju falenderojmë edhe për të gjitha paketat që ju keni mbështetur dhe madje edhe sot ne kemi parë mbështetjen e Shqipërisë nga ju dhe nga partnerët e tjerë dhe dëshiroj t'ju falenderoj për bashkëpunimin politik. Dhe natyrisht edhe faktin që ju keni kuptuar siç duhet që çdo komb ka nevojë të respektohet, ka nevojë për sigurinë e vet. Deserve to Dhe by themselves define gjithashtu që their own këto janë ato element, parime, të cilët në fakt përkufizojnë siç duhet çdo gjë të mirë që mund të ofrojë një komb dhe rendi botëror dhe ndërkombëtar. Бо тут звучали важливі наголоси, відбулись і ще відбудуться важливі Ju kërkojmë ndjes, nuk dëgjohet përkthimi në gjuhën angleze. Лідеру за залученість. Ми маємо спільну декларацію саміту, і в ній чітко відзначені наявні загрози не лише загрози для України, але для усіх народів. Російська війна проти нашої держави є спробою знищити не лише нашу незалежність, а загалом міжнародний порядок, в якому може кожна нація має право жити, жити вільно та заслуговує на повагу. Путін не поважає нікого і не хоче дозволяти нікому жити вільно. Ndjes, nuk dëgjohet përkthimi në anglisht. І саме тому, якщо його не зупинити зараз, він буде розширювати цю агресію. Україна підкреслює, ми всі у Європі маємо бути готовими захищати свій суверенітет, національну Mirë, po mban në këtë гідність momente та fjalën e tij спосіб presidenti життя Ukrainas наших народів. Кожен Volodymyr зараз під Zelensky загрозою menjëherë pas у такої përfundimit Росії të значний fjalës nga kryeministri Edi Rama, me sa duket mungon në këtë momente edhe përkthimi në І від titrat прямої агресії до anglisht гібридних për ta ударів через kuptuar se çfarë po thot Zelenski në këto momente, megjithatë ai që në fillim një herë shprehu falenderimin për mbështetjen që ka ofruar Shqipëria dhe të gjitha vendet e tjera të NATO-s. Usage of energy sources as political weapons. We must together deprive Russia of кілька пунктів. Маємо opportunity to deprive Russia. We need to build up on the weapons manufacturing. Ukraine has to continue the co-production in defensive sphere, and I am grateful to the colleagues who work together. That is the economic growth. We need to do everything possible so that no delay in weapons supply happened. Each pause in supplies, all that hesitation inspires only one man, Putin. And the more he sees our deficit in equipment and weaponry, the more he will think that he can push to the end Europe and the West. That is highly dangerous situation for each free nation. In the aftermath of this summit, we have concrete agreements, in particular regarding strengthening Ukraine and our artillery. We need more confidence of the Por democratic edhe world. të Ukrainës. Ne More na duhet confidence in our më own shumë efforts, besim të çfarë our mund unity, bëjmë ne. Ne our alliance, duhet all that që matters. ju të keni Each besim nation tek ne, that tek desires to be a part of European and Euro-Atlantic stabiliteti që ne do të communities mund and t'i ofrojmë në shares fakt the Europës, common values of the komunitetit, EU and por edhe Euro-Atlantic vlerave të deserves përbashkëta të komunitetit a euroatlantik full integration. Ukraine dhe supports integrimit të plot tonit në BE. Ne natyrisht mbështesim edhe Integrimin e vendeve të Ballkanit Perëndimor në BE, por duhet edhe ju të mbështet na mbështesni ne. Faleminderit për bashkëpunimin që ne kemi parë me ju sot, vullnetin tuaj të qartë që keni shprehur. Faleminderit, natyrisht ai u shpreh edhe nga zoti kryeministër dhe është një rëndësi shumë e një rëndësi shumë të madhe për ne, edhe që do të merrni pjesë në samitin global të paqes. Ukraina, si edhe i gjithë rajoni i Europës juglindore, duhet të vijojmë që së bashku të bashkëpunojmë, të ecim përpara, të merrni pjesë në samitin global të paqes. Natyrisht të na mbështesni edhe në formulën tonë të paqes, planin me 10 pika. Lufta është filluar nga një person i vetëm, por puna për paqe është një punë të cilën do ta bëjmë të gjithë së bashku. Kështu që të gjithë ata që vlerësojnë rregullat, rendin botëror, të bazuar tek rregullat, duhet të na mbështesni, sepse lufta dhe ne jemi shumë më shumë se një person i vetëm agresori. Duhet të na ndihmoni. Faleminderit për vëmendjen, faleminderit për mbështetjen tuaj. Dhe gjithashtu, më lejoni që të falenderoj për këtë summit Zotin Kryeministër Lavdi Ukrajinës. Dhe tani, shkëlqësi, kemi disa pyetje nga gazetarët. Pyetja e parë vjen nga Denada Shkodrani, nga transmetuesi publik në Shqipëri. President Zelenski, mirë se erdhët në Tiranë. Çfarë këshille do të jepni ju për liderët e Ballkanit Perëndimor, por gjithashtu edhe për liderët europian, që ajo çka po ndodh sot në Ukrainë të mos përhapet në vende të tjera të globit? Ndërsa për ju, zoti Rama, a është në rrezik stabiliteti i Ballkanit Perëndimor nga Rusia? Faleminderit. Дякую за ваше запитання. Я не знаю, чи правильно був переклад. Faleminderit për pyetjen tuaj, nuk e di në qoftë se ishte i saktë përkthimi nga gjuha juaj, megjithatë sa i përket këshillës, fakti që gjendemi këtu sot Table here, në një tryezë, all of us, të gjithë së bashku. We have various historical examples of different relationships. Kemi natyrisht shembull historik të marrëdhënieve të ndryshme dhe mendoj që është një shembull shumë i rëndësishëm që kemi ardhur e jemi bërë së bashku. Është një mënyrë për të mbrojtur, është një rrugë drejt paqes, është një rrugë që absolutisht nuk çon te lufta. E për rrjedhojë nuk është këshill, sepse unë mendoj se ajo çfarë po ndodh tani është shembulli i duhur. For all those present by one table and we Ndoshta nuk është kaq e thjeshtë për gjithë ata që janë ulur rreth një tryeze dhe ne kuptojmë se çfarë është një gjë e tillë, por mund të jetë e vështirë edhe për shoqëritë e këtyre udhëheqësve. Ne nuk u kushtojmë vëmendje provokimeve aty e këtu, provokimet vetëm përçajnë. Samiti i sotëm ka të bëjë me bashkimin dhe mendoj se shtetet e Ballkanit duhet të jenë së bashku sot. Mendoj se Rusia do të bëjë gjithçka që destabilizojë situatën. Në fakt, nuk e ka gëlltitur situatën me Ukrainën dhe nuk ja ka dalë aty dhe në fakt u jam shumë mirënjohës shteteve tuaja, partnerëve në botë, të gjithë ata që e kanë ndihmuar Ukrainën të qëndrojë fort. Sot nuk duhet të bëjmë pauza, por të forcojmë Ukrainën, sepse Rusia nuk do të ndalet. Dhe për më tepër e kemi diskutuar këtë edhe me zotin kryeministër. Rusia del në përfundime për gabimet që ka bërë në territorin e Ukrainës e për rrjedhojë do të destabilizojë më tej në qoftë se do të ketë mundësinë e këtyre pauzave dhe me mundësinë që të mbijetojë në këtë agresion kundër nesh. E kam fjalën për të mbijetuar politikisht. Dhe do të përdor taktika të tjera. Do të përpiqet që të ushtrojë ndikim në ato vende ku mundet të përftojë sukseset më menjëhershme që janë vendet vogla. Kësisoj besoj që vendet baltike janë në kërcënim, Moldavia, vendet e Ballkanit, kudo. Soviet Union was present. Bashkimi Sovjetik ka qenë i pranishëm. I was very privileged to Kam qenë mjaft i privilegjuar që kam folur e kam diskutuar me presidentin about exactly that. Saktësisht rreth kësaj gjëje. And I told him something that I'm going to show you. I thash diçka që do t'jua tregoj edhe juve, që për mua accurate, është short and clear answer përgjigja më e qartë, më e shkurtër dhe më e saktë për faktin se ku mund të shkojë bota, në qoftë se ne ndjekim logjikën e Vladimir Putinit për justifikimin e një lufte calling upon the past. Duke i bërë thirrje së shkuarës. Mongolian Empire. Kjo është perandoria mongoleze. And Russia is inside it. Rusia është brenda saj. So the one that published this wrote following Putin interview. Ai që e publikoi këtë, erdhi pas intervistës së Putinit, por ju garantoj që mongolezët janë njerëz paqësor. Tani, merreni me mend, sikur në këtë rajon, të gjithë t'ja nisin in addressing international relations të mendojnë që t'i shohin marrëdhëniet ndërkombëtare mbështetur në harta. Do të ishte një luftë që s'do të merrte kurrë fund. And what worries me the most Ajo që ka më shqetëson më fort është që jo të gjithë po e kuptojnë sot se për Vladimir Putinin të sulmonte Ukrainën nuk ka të bëjë vetëm me Ukrainën. Është një sulm rule-based world order. kundër rendit botëror mbështetur në rregulla, është një sulm The community of democratic kundër countries bashkësisë së vendeve demokratike dhe është një sfidë, sfida më e hapur, më e pamëshirshme ndaj vetë ekzistencës Bashkimit Evropian, jo sepse Rusia do të pushtojë Gjermaninë, but because por if this sepse në qoftë se logic of kjo waging a war logjika e based on ndezjes së një lufte, glories and past bazuar në lavdit e kohëve të shkuara, e historitë e vjetra, e hartat e një kohë tjetër do të mbizotrojnë, ne nuk do të jetojmë më në botën që njohim, por do të jetojmë në një botë ku më i fuqishmi do të vendosë, e ku të drejtat do të minohen. There are many lessons we can take from our own history. Ka shumë mësime që mund të nxjerrim nga historia jonë në Ballkan, por ajo çfarë po ndodh sot në Ukrainë është një tjetër mësim to exactly not fall for që na thot që nuk duhet kurrsesi të biem pre e relativizimit të këtij konflikti, të mos biem pre e relativizimit because it's very clear të dy palëve, sepse është shumë e qartë për ne, ka një agresor dhe ka një viktimë. all the rest is dangerously misleading. Gjithçka tjetër është When it comes to us çorientuese në mënyrë të rrezikshme. Kur vjen fjala për ne në Ballkanin Perëndimor dhe ne së bashku opinions ndam disa mendime, sigurisht që nuk jemi një rajon pa probleme. Sigurisht që nuk jemi një rajon ku nëse ti do të ndezësh një luftë, e ke të vështirë të gjesh harta, a e ke të vështirë të gjesh histori, apo një mesazh që mbështetet në lavditë e së shkuarës, në të kundërt, jetojmë në një terren pjellor, ku është derdhur shumë gjak, pikërisht për shkak të luftës kundër njëri tjetrit. Por në të njëjtën kohë, duhet të vazhdojmë të punojmë së bashku we cooperate for what we have in në një common mënyrë të tillë që të bashkëpunojmë për atë çka është e përbashkët e jona, për çka është interesi i përbashkët dhe pastaj të diskutojmë, të debatojmë, but peacefully about what e të shkëmbejmë is not. Por në mënyrë paqësore për atë çka është diçka me të cilën nuk biem dakord. Sepse na duhet të forcojmë institucionet tona, na duhet të forcojmë demokracinë tonë, ekonominë tonë dhe sa më fuqi do të përftojmë në këtë drejtim, aq më pak do të jemi të rrezikuar për shkak të asaj çka ende është e pazgjidhur. Kjo është shumë e qartë. Edhe një herë. Po, ka një rrezik të qartë e real për Ballkanin Perëndimor për shkak të agresionit rus. Por askush nuk duhet ta shohë si një situatë ku ushtria ruse vjen këtu. Por të gjithë duhet ta shohin si një fakt që ajo çka po ndodh atje mund të përsëritet në mënyra të ndryshme, duke vënë në pikëpyetje vetë themelet e rendit tonë botëror mbështetur në rregulla, që në fakt nuk është një botë ku kush është më i madh, kush është më i fortë, kush ka më shumë ushtar mund të shkojë e të pushtojë atë që është më i vogël, që është më i dobët e që ka më pak ushtri. Kjo është mesjetë. Kjo është mesjetë. So, we very much hope to keep Shpresojmë fort që të vazhdojmë të ecim përpara së bashku, të vazhdojmë të punojmë së bashku. Në fund do doja të thoja që e shoh Ukrainën, lidhjen me këtë komunitet vendesh që aspirojnë të hyjnë në Bashkimin Evropian si një vlerë e shtuar, sepse Ukraina vjen në këtë lidhje me shumë plagë, të cilat vazhdojnë të jenë të hapura e me një përvojë dhimbjeje që do të jetë me shumë vlerë për ne, sepse do të na kujtoj për herë se lufta nuk është diçka që e shohim në televizor dhe pastaj fillojmë të humbasim midis Netflixit dhe raportimeve nga Ukraina. Lufta është po kaq pranë sa që jemi ne këtu. Është po kaq pranë sa që jemi ne këtu. Dhe sa do e pamundur të duket sot se mund të ndodh, mund të ndodh. Kështu që nuk duhet luajmë me zjarrin. Dhe duhet të ruajmë një qëndrim e një mendim të qartë në raport me Ukrainën, se nuk ka të bëjë vetëm me Ukrainën, ka të bëjë me ne. Në qoftë se humbasim këtë qartësi, rrezikojmë të hyjmë në një fazë të errësire. Next question is from Lazar Semini, Associated Pyetja e fundit është nga Lazar Semini nga Associated Press. Zoti President, një sugjerim ka ardhur nga presidenti Macron që mund të jetë opsion që të ketë trupa nga vendet perëndimore në Ukrainë, pavarësisht se dolën katër vende europiane kundër kësaj deklarate. A ka diskutime që po ndodhin brenda për brenda aleatëve në lidhje me këtë çështje dhe cila është përgjigja e vendeve aleate në perëndim dhe cila është edhe situata me sa i përket armatimeve në këtë moment? Dhe zoti president, thjesht për ta bërë jetën tonë më të lehtë, ndoshta më e mira do të ishte që të flisnit anglisht, nëse është e mundur. Dhe më falni, por edhe një pyetje për kryeministrin e Shqipërisë. Ja, kështu që këtu e duan gazetarët jetën më të lehtë. Mirë, atëherë unë do të përgjigjem në anglisht. Por herën tjetër do duhet që të përgatiteni më mirë edhe që unë të flas në gjuhën time amtare. Po, herën tjetër patjetër. Ishte shaka. I nderuar kryeministër, Shqipëria është një vend i vogël në rajon, në kontinent, në NATO. Atëherë, cili është kontributi që po jep Tirana për këtë luftë të cilën nuk e dëshirojmë fare dhe çfarë merr Shqipëria në rrugëtimin e saj drejt integrimit euroatlantik? Kur thoni që çfarë merr, çfarë do të thotë? Çfarë merr Shqipëria në rrugën e saj drejt integrimit euroatlantik. Po çfarë do të thoni kur thoni merr, çfarë fiton? Aha, e kuptova, e kuptova. Çfarë fiton në këtë pazar e keni fjalën? Do të përgjigjeni ju i pari apo unë? Unë atëherë, në rregull, faleminderit shumë. Faleminderit për pyetjen tuaj. Së pari, kam patur një takim shumë të mirë me presidentin Macron, Emmanuelin, dhe ishte një takim me shumë nisma. Vërtet, jo një nisma apo dy nisma, po shumë prej tyre. Dhe do të flas për të gjitha ato, për shembull koalicioni për artilerinë, shumë i mirë, ky me SHBA-n, por edhe me partnerë të tjerë. Pra, gjëra shumë konkrete. Ne duhet të mbijetojmë dhe që të mbijetojmë për Ukrajinën do të thotë që të kemi vendime konkrete. Dhe kjo është shumë e rëndësishme. Prandaj nuk mund të ndaj me ju për shembull shifrën për artilleri, ose për armatime të tjera që ne mund kemi, 155 të një lloj. Pra, ne na duhet që të mbijetojmë. Çfarë do të thotë? Kjo do të thotë që gjithçka që ne kemi vendosur, gjithçka, çdo lloj ndihme duhet na arrijë ne në kohë. Kjo është nisma më e mirë e të gjithëve që na i sillni armatimet në kohë, nëse mundeni. Pra, nëse është marrë vendimi që të na mbështesni, atëherë kjo është çështja që lind. Dhe nëse ne do të fitojmë apo jo, do të varet nga kjo pikë. Dhe prandaj, ai pati shumë vendime si të ndryshohet aspekti kohë, si të forcohet Ukraina në fushat e betejës. Pra ne folëm shumë për çështjet e inteligjencës, për drone, për bashkëprodhim, gjëra teknike, shumë. Ndërsa pyetja tjetër që ju më bëtë, pra unë nuk kam qenë në summit dhe ai tha që ose u fol për disa ide të tjera, të reja, se si mund të fuqizohej Ukraina dhe tha që do t'i ndaj këto ide me mua kur të kthehet në Ukrainë. Më duket më tha që zyrtarisht do të vi në Ukrainë në mes të këtij muaji ose të muajit tjetër, se në cilin muaj jemi, në mars atëherë, në mes të marsit do të kthehet. Pra, nga data 24 shkurt, të gjitha ditët janë njësoj dhe janë një ditë e vetme për ne, prandaj më falni se nuk e mbaj mend ditë datën e sotme. Dhe mendoj që ai do t'i ndajë këto ide të tij me mua kur të takohemi dhe atëherë do të mund të përgjigjem pyetjes tuaj sepse do të njoh me hollësi planin e tij. Po gjëja më e rëndësishme për të kuptuar është që kur ne ndajmë me njëri tjetrin nisma iniciativa nga më të ndryshmet, të gjitha këto janë, si me thënë, hapi i dytë, i katërt, po hapi i parë është mbrojtja, pra që ne të jemi të fortë në front. Dhe është e rëndësishme kjo, sepse tashmë ne kemi disa pyetje për këto paketa me partnerët tanë, partnerë europian dhe SHBA-n, dhe natyrisht që falenderojmë SHBA-n për udhëheqjen që ato kanë treguar, por edhe për partnerët europian, edhe për partnerë të tjerë europian si Mbretëria e Bashkuar. Por sot ama është e rëndësishme për ne që të vazhdojmë të qëndrojmë të fortë, sepse nuk kemi as kohë, as alternativa, sepse të gjithë ne na duhet që të përballemi me një vrasës. Thjesht vrasës. Kaq. Hitler. Hitleri. Part 2. Pjesa 2. Hitleri, pjesa 2. Në rast se po flasim për Netflixin, bëhet fjalë. Pra, është vërtet një rrezik i madh që i kanoset jetës tonë. Dhe unë nuk do doja kurrë që të ndodhe kundërta, po unë besoj që të gjithë ne duhet përgatitemi dhe përse, që të jemi të fortë, të përgatitemi për luftë apo për paqe, nuk është aq e rëndësishme, po është e rëndësishme që të përgatitemi për hapat e tjerë që do të ndërmarr Putini. Në rast se nuk e bëjmë këtë, want to push him back, ose në rast pra se ne duam që ai të mos t'ja dalë mban, atëherë ne duhet përgatitemi që ai të zbrapset, ne duhet përgatitemi për luftë, natën, ditën, me armatime dhe natyrisht kryeministri e tha që lufta nuk ka distancë, a është në agim apo në mes të natës, në mesnatë, sepse mendoni sikur t'ju luftojnë në mes të natës. Pra ju duhet të jeni të përgatitur në rast se ka pra ju vin ju hidh, ju hedhin raketa. Ne duam të jemi të fortë. Dhe ne Putinin. Do ta mundin. Kjo është iniciativa jonë, kjo është nisma që ne kemi. Dhe nëse ka iniciativa jo vetëm në Europë, po dhe në të gjithë botën që e fuqizojnë Ukrainën, atëherë janë të mira për të gjithë botën. Faleminderit. So to answer to Për t'ju përgjigjur pyetjes, ndaj doja që të kisha një ide të qartë se për ç'ishte, çfarë merr, çfarë fiton Shqipëria në rrugëtimin e saj të integrimit në Bashkimin Evropian. Dëgjo, së pari ne e kemi mbështetur Ukrainën edhe me paketa mbështetjeje, të cilat nuk janë hua and which are not also part of any business. A nuk janë as pjesë e ndonjë biznesi, kur nuk i kemi kërkuar Ukrainës të paguajë mbrapsht ndonjë gjë nga ato që ka kanë marrë prej nesh. Modeste, sigurisht këto janë mundësitë tona, por pa asnjë dyshim e kemi bërë e do të bëjmë gjithçka që mundemi. Po, ne jemi absolutisht të vetëdijshëm se për atë front lufte, kjo është diçka shumë e vogël. Pse e them këtë? Sepse po e bëjmë për veten tonë. Drejt për drejt kështu, për veten tonë. Ky nuk është kërcënim ekzistencial vetëm për Ukrainën. Ky është kërcënim ndaj gjithçkaje që ne mendojmë se duhet të jetë e ardhmja jonë. Dhe kjo nuk është retorik. Nëse duam një të ardhme në Bashkimin Evropian, duam Bashkimin Evropian. Nuk duam të shohim Bashkimin Evropian të shpërbëhet. Pasi hyn apo pasi ka hyrë në një luftë të brendshme gërryese të pafundme se ç'lloj rregullash, a ç'lloj vlerash apo ç'lloj veprimesh janë të justifikuara apo që nuk justifikohen. There were many sanctions on Russia. Ka pasur shumë sanksione kundër Rusisë, por sigurisht ne e dim që varësia nga gazi rus, varësia nga nafta ruse, nuk është kaq e thjeshtë. So, the increase of the prices, Rritja e çmimeve, rritja e kostos së jetesës në vendet më të pasura, are part of the plan. Janë pjesë e planit. To make the public opinions për start ta bërë opinionin publik që të nise të thotë, hë tani, nuk mund të vazhdojmë të mbështesim Ukrainën. Hë tani na duhet kjo tjetra. Problemi në fakt është se në qoftë se i merr një të varfri diçka, nuk është se kjo do ta bëj të ndryshoj mendje, por po t'i marrësh diçka një të pasuri, i pasuri mund të çmendet, mund të humbas mendjen. Kështu që llogaria është shumë e qartë. Dhe për ne, ky është kyçi. Ne po kërkojmë të bashkohemi me Bashkimin Evropian, por në të njëjtën kohë po kërkojmë që të bëjmë paqe, të kemi bashkëpunim të plotë në këtë rajon që është në zemër të Bashkimit Evropian. Ballkani Perëndimor është i vetmi realitet. Ndryshe nga Ukraina, që rrethohet me kufi të BE-s. Dhe Bashkimi Evropian është i vetmi realitet në histori që ka dy kufi, një të jashtëm e një të brendshëm. Ne jemi brenda Bashkimit Evropian fizikisht, por jemi jashtë Bashkimit Evropian politikisht. Ndaj duam të integrohemi plotësisht me këtë trup dhe nuk duam të shohim këtë organizëm të shpërthej, sepse with no future. It's very clear. Po të jetë kështu, do të mbetemi pa një të ardhme, është shumë e qartë. Bashkimi Evropian nuk është parajs. Përkundrazi. Por nuk ka asnjë dyshim që është një ferr i gëzueshëm. Nuk është një ferr i përgjakshëm. Dhe këtu duam të jemi. Kështu që çfarë më shumë të kërkojmë? Kjo. Është gjëja më thelbësore që na duhet të kuptojmë e t'i qëndrojmë Ukrainës në krah, jo për të menduar se çfarë mund të fitojmë, po çfarë mund të japim, çfarë mund të japim më shumë. Nuk është retorik. Ju e keni parë në rajon hera herës se si ndikimi rus ka mbjell destabilitet në një vend a një tjetër a një tjetër. Dhe nëse vazhdojmë të mbetemi bashkë në këmbë, kjo vjen falë aspiratës përbashkët për qenë pjesë e Bashkimit Evropian, por në qoftë se kjo aspiratë venitet, sepse Bashkimi Evropian humbet drejtimin, humbet integritetin e vet, atëherë do të jetë më e lehtë që të kërkohet kaviar, shampanjë dhe gjak, në vend që të kërkohen reforma, demokraci e të drejtat njeriut. Kjo është e gjitha. Kaq e thjeshtë. Faleminderit shumë. Dhe tani dëshirojmë të falenderojmë të gjithëve që ishit pjesë e kësaj konference për shtyp. Faleminderit. Mirë ishim pra me këtë konferencë për shtyp të Kryeministrit Edi Rama dhe Presidentit Ukrainas.